Atëherë, gjinat mirët me të fëmijës është praktikisht e rëmë, si pasoj një traumë të pësuar. Fillimisht ardhi në urgjensë në pa koshiencë, më dhanë ishte gjendur nga qytetarë në rrugë, pa një identitet, më dhanë, kishte paraqitë të plagë në pjesën e pasme të kokës, me çrregullime të frymëmarrjes, me koshiencë të kompromentume, jo dhanima shpet, gjendja pësoj një farë përmirësimit, nga ekzaminimet është që është në vazhdimësi, dhe më dhanë do shohim se si do shkojnë problemi. Për momentin gjendja është relativisht me prognozë të rezervuar dhe fëmija është në animacion. Kjo është situata për momentin. Para që të shenjat, është herët me forë, sepse para që të shenjat e një komocioni cerebral. Dhe prognoza gjithmonë është rezervume, dhe më dhanë pak që ishte këtë roshë që e parë. Fëmija shkon dhe 3 vjeqë. Atëherë prunin qytetarë që e kishin gjetë në rrugë, e kishin gjetë pa pashës në meken të rëzuar, e prunin këtu dhe nuk kishin informacion për identitetin e fëmisë. Me pas është paraqitë edhe jati që si mas referime të i referanë që i fëmija ka ra nga ndritarja e makines dhe ka pësu dëmtime që nga kena vërë e mësë. Atëherë dëmtimet i kanë pjesën e pasme të kokës. Kuptan, ka një plak, pjesë parietale dhe një hematom në pjesën oksipitale, që janë zonat e rezervume prapë. Jena herë, la herët për me folë, shpresojmë për më mirë. Për nësë.